Librat shkollor për arsimin 9 vjeçar që përmbajnë tekste jo të përshtatshme për nxënësit dhe që nxisin dhunë dhe urrëtie nuk gjenden në të gjithë shkollat e Tiranës. Një nga librat problematik është edhe gjuleximi i klasës së dytë të shtëpisë botuese Morava. Ky libër është porositur vetëm nga dy shkolla në Tiranë, nga 64 që janë në total. Sipas drejtorisë arsimore rajonale Tiranë, gjuleximi i kësaj shtëpie botuese është shpërndar në 223 kopje. 120 kopje janë zgjedhur nga mësuesit e shkollës 9 vjeçare Pjetër Budi për të punuar me nxënësit, ndërsa 103 kopjet e tjera nga shkolla 9 vjeçare 7 Marsi. Prej disa ditësh në rrjetet sociale qarkullojnë foto me pjesë librash ku mësuesit ironizojnë një urit që janë të detyruar të marrin fëmijët në bankat e shkollës. Për shembull, një nga tekstet i mëson fëmijës se si të shmang orët e mësimit duke ushtirur si semur pas pirjes së shkumësit magjik të tretur në ujë për rritjen e temperaturës. Çdo vit nëpër shkolla ngrihet një grup mësuesish për të përzgjedhur librat shkollor nga një katalog që publikon Ministria e Arsimit me listën e plotë të teksteve mësimore. Drejtoria arsimore i ka pajisur këta mësues përzgjedhës me një sër kriteresh që duhet të përmbushin librat që ata vendosin të punojnë gjatë një viti shkollor. Ndër pikat kryesore që duhet të përmbaj libri janë si më poshtë: gjuha e përdorur, sasia e njohurive, shkalla e vështirësisë duhet të jenë të përshtatshme me moshën e nxënësit. Përmbajtja e teksteve duhet të edukojë nxënësit djeshmërinë për barazinë ndaj gjinive, racave, feve, komësive dhe pakicave, por siç duket nga tekstet, mësuesit nuk i kanë respektuar këto kritere. Nëse i referohemi klasave të dyta, këtë vit në total kanë qenë 71 tekste alternative. Nga këto 5 prej tyre kanë qenë gjuleximi nga 5 shtëpi botuese. Pas denoncimit kolektiv në rrjetet sociale, një ditë më parë ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla deklaroi se do të marrë masa deri në heqjen e tyre nga qarkullimi.